Jo, s'mirna, unë shpesh kom qef me thonë si jom rebel, nuk mirna me di sa ashton, nuk... qopse ka problem dikush me mu personal, problemi zilet, ku zilën problemet, në kongë nuk ka kështu, s'është stupid për mu. Njërë s'dojnë me mor cloud, dojnë me mor phone të qo, po kërkush nuk bje më të qo më në sy, adin? Më të qo live që aty, kush ka problem me mu, më në me orë më në taku, është unë qëto jam, verizaj jam, dit për dit, kërkush nuk tjetër nuk jam.